Poeti e shkrimtari tashmë me renome dhe jashtë kufive të etnisë, komtare Gzimaj Geraj, pikrish duke qenë e vigjilin e fesës së madhe të flamurit, a i këtë fesë e madhron për ledzusit e librit edhe me dy botime, në kuvende në artit, poezi për fëmi të rinë dhe me fjal e malë, po kështu me poezi për fëmi dhe të rinë. Këto dy libra vinë si një margaritarë në këtë fest të flamurit, ku vargo i shkruar largë në Alpe të Zvicës e ra zemën e të rinjive dhe fëmive këtu në Kosovë. Redaktori këtyre dy librave, profesor Ilan Berisha në mes tjera shpon se të librat e Gzim Ajgera është krenari i veçantë ti jesh redaktor, sepse vargu i Gzimit të bën për veten në secilin situatë që ti jesh. Disa nga këto vargje të librit të, të parë kanë më shumë se një mall e më shumë se një varg. Në poezin kam ardhur të të shoj këtë mall nën, poeti thotë në ara në fusha në vreshta të gjeta, për këtimin tim në për këto udh të gjata, Kjo është e fati im nën, kështu më kërkoj jeta, të falësh për mungesën për lotët dhe për këto pritje të gjata në përsyte tu të, të ledzoj biografin e udhve të mija. Shqetoj një nga një mungesën e për dekada të shosë sa kanë umbuluar këto thinja, të me flasësh nën, e di se të karanduar mosha dhe në këto ikje të gjata duarve tua të arta të ledzoj rritën të o nën. Zë i vogëllë ndihem për para emri të tash edhe vetë rënduar me kanë pesë dekada e jam bërgjysh e ta një dhimbje në qëfar të them i kete ullëve të mija përvluar të kanë në shpirt me shti shëroj sot ato të djekësh të malë këto janë vargje ashtë të madhërishme, sa që vetëm një shpirt i rangu të poetit të gëzima i gjerajt ka ditur të i rëndis dashuria e nënës e atë dheut E tokës së lindjes janë ato që këtë poetë e kanë bërë emër të ndëruar të tërësisë evropiane shkruan ko më par një ngaravistet e njohura të Zvicrës.